ishte një mëngjes shumë i shishëm. Dhe tani kemi gjithë ditën për të luajtur së bashku. Le të fillojmë e të maskohemi. Eja. Sot smundem. Po përse? Më duhet të marrë një libër nga Lola. Oh, e po shumë mirë. Atëherë po vje dhe unë me ty. Më falë, por duhet të shkoj vetëm. Pafshim. Vetëm? Por përse? A, Kaltërosh, a ke ikur pa e bërë Rozin të dyshoj për ty? Po, gjithçka po shkon sipas planit. Oh, mirë, sot është dita e miqësisë dhe kemi rastin t'i tregojmë Rozit se sa shumë e duam ne. Unë dua të falenderoj Rozin që më ndihmoi të gërmoj kopshtin dhe të mbjell karrotat. Ndërsa unë dua të falenderoj që më ndihmove të lyej aeroplanin në ri. Mjau. Mua Rozi më ndihmoi të bëj këtë bizlyk. Ha, mua më dha disa gërales të ndritshëm për të zbukuruar folen. Unë dua ta falenderoj që më viziton çdo ditë. Dhe ajo gjithmonë luan me mua. Prandaj duhet i bëjmë Rozit një festë të veçantë surprizë. Gati të gjithë? Rreshtohuni. Kjo festë kërkon shumë punë dhe duhet organizuar. Dhe unë jam shoku i duhur për këtë punë. What? Lola, detyra jote është të pikësh kekun dhe të bësh temat e miqësisë. Po, po, Boronic. Mino, detyra jote është të jesh postieri i ditës së miqësisë. Po, Boronic. Kaltrosh, detyra jote është të mbledhësh fruta. Dhe Ariu i madh, detyra jote është të fryjsh tullumbacet. Po, Boronic. Ndërsa unë do të bëj vjershën e miqësisë. Mirë, atëherë të gjithë në punë. Ha! Boronic, më duket se ti s'po bën asnjë punë. Ti mendon që unë s'kam asnjë punë? Unë kam punën më të rëndësishme, të mbaj Rozin të zënë, mos kuptoj gjë për surprizën. Në rregull. Tani të gjithë, le të fillojmë punën. Kaltroshi? Po kjo është e çuditshme. Ai tha që do të shkonte të merrte një libër te Lola. Kaltrosh! Po ku ka shkuar ai? Rozi, më duhet të tregoj diçka shumë të rëndësishme. Eja! Atëherë, si po shkon puna? Mirë? Mirë. Shkëlqyeshëm. Më lejoni t'ju them që edhe puna ime për të mbajtur Rozin të zënë po shkon shkëlqyeshëm. Dhe po mahnitem me veten se si po e realizoj këtë punë. Boronic, nëse ti je këtu tani dhe po na tregon çfarë pune të mirë ke bër, atëherë ku është Rozi? Hey! Po pse është mbyllur dera? Është Rozi! Oh, ajo s'duhet i shoh këto. Do të prishej surprizë. Rozi, ja ku qënke. Qëfar për ndodhë aty brënda? Lëre fare, s'kemi ko për atë. Sepse kam diçka më të rëndësishme për të treguar ty. Eja? Për pak sa nuk e pa. E shikon si shkonu i lartë? Pastaj poshtë, pastaj lartë, pastaj poshtë. Është një shatërvan shumë i bukur. Por unë e shoh atë çdo ditë. Lartë? Pastaj poshtë, pastaj lartë, pastaj poshtë. Boronic, a dëshiron të luajmë bashkë ku ka fshehti? Po, ajo është loja ime preferuar. Ti fshehu dhe unë do të numroj deri në 20. Jo, deri në 30. 1, 2, 3, 4. Ups, më falë, a është mirë? Po, shumë mirë. Dal! Ç'kemi, Rozi? E ku po shkoni ju të dy? Ne po bëjmë një xhiro. Dhe çfarë keni futur atje poshtë? Asnjë gjë. Atëherë, a mund ta shoh të lutam? Të gjitha. Ne nuk je shumë e mirë për të fshehur apo jo, Rozi? Fshehur? Unë mendoja se ti. Po bënim një lojë ku ka fshehtasi. Rozi, tani dua të tregoj diçka tjetër që është edhe më e rëndësishme. Pafshim, Rozi.
Ishte patyshim një zog shumë i rrallë, i artë dhe i gjelbër me pika, që fluturoi këtu. Po të rrim këtu, edhe për disa kohë, do ta shohim përsëri. Vërtet? Oh, po. Zogu i artë dhe i gjelbër është shumë i ndrojtur. Mu duk sikur the që ishte një zog me pika pak më parë. Janë shumë të ndrojtur dhe me shumë pika. Po, çfarë po bëjnë Kaltroshi dhe Minoja atje? Oh, mos! Zogu sa po fluturoi. Mirë, atëherë, ejo me mua. Kemi diçka më të rëndësishme për të bërë tani. A je e sigurt që e hodhe guraletin e preferuar në gjurvjollc këtu? Po. Ari i madh, Lola. Po si është mundur që të gjithë po sillen kaq çuditshëm sot? Unë do ta zbuloj patjetër se çfarë po ndodh. Jo! Jo, të lutem, qëndro dhe me ndihmo. Oh, sa të qej guralecin. Rozi, më duket sikur ti e paske diçka në mendje. E kam, se të gjithë po sillen shumë çuditshëm sot dhe dua ta di pse. Duket si gjë e mistershme, por mos harro që disa mistere është më mirë të mos zgjidhen. Por unë dua ta di patjetër. Boronit! E ja këtu. Më thuaj, çfarë ka? Mos gjete guralecin tim? Jo, por gjeta diçka tjetër që shkëlqen vërtet shumë. E ku është? Ajo ishte diku këtu rrotull. Vazhdo të kërkosh. Ku je o gjë shkëlqyeshme? E jetë boronica. Oh, jo, nuk është kjo. Rozi, Rozi. Aha, ju kapa të gjithve. Rozi, çfarë jeni duke bërë? Çfarë janë gjithë këto? Oh, a mos vallë jeni duke bërë një fest pa mua? Jo, ne po organizonim një fest surprizë për ty, për ditën e miqësisë. Sepse ti je një shoqe shumë e veçantë për ne të gjithë. Por, me sa duket nuk është ma një surprizë. A ju kërkoj falje të gjithve. Rozi tha se kishte diçka të shkëlqyeshme. Oh, mos, e prisha vetë surprizën. Më falni të gjithë, po më vjen shumë keq. Çfarë mund të bëjmë ne tani? Si mund të organizojmë ne një fest surprizë, kur surpriza vetë është zbuluar? Kaltrosh, surpriza është ajo që dikush nuk e pret. Çdo gjë? Pra, tani nuk do të kemi më fest. Dhe tani në duhet t'i mbledhin të gjitha. E di, dhe më vjen shumë keq. Nuk ka asgjë, Rozi. Sepse do kemi festa të tjera, besoj. Rozi, dua ndihmën tënde. Tani vërtet më ka rënë një guralec i çmuar dhe s'po e gjej dot. Vërtet? Më duket se më ka rënë diku këtu. Boronic, shiko, e gjeta! Surpriz! Gëzuar ditën e miqësisë, Rozi! Wow! Ne nuk e lam festën për gjysmë. Vetëm të bëm ty të mendosh se e lam atë. Oh, po kjo është një surpriz shumë e bukur. Faleminderit që të gjithve. Jo, të faleminderit ty, Rozi. Dhe tani, vjersha e ditës e miqësisë. Kur më kruhet, ti më fërkon lëkurën. I je e sjellshme edhe e zgjuar. Kur je në ndegët e mia, Rozi, çdo ditë është një surprizë. Kaltrosh, a e diti se ku janë biskotat? Kedra më tha se surprizë është çdo gjë që ti nuk e pret fare. Prandaj, unë kam një surpriz për ty, Rozi. Po çfarë surprize? E hëngra dhe të fundit. Më fal. Oh, edhe unë e kam një surpriz për ty. Kanë ngelur disa copa nga keku im. A mund të më japësh pak? Prit dhe ke për ta parë ti vet. Është një surpriz. Oh. Kjo është po ta ero.